asnjë unë. Po s'ke për zotin. Po e s'kam. Po okej, në rregull. Edhe me këtë e mbyllëm Prime. Urdhon? Ça the se nuk dëgjoj. Edhe me Mateon e mbarove në Prime. Po. Dëgjoj Ti ke ndonjë gjë aktive tash? Unë? Urdhro. Ça ke aktive ato ti po të njëjta gjëra. Rrotulloheni prapë. Sa kile je? Po. 150. Sa i gjatë? Po. 191. Ato 191, 150 kile ja, ku është aktivi. Po, Sa je ti? I gjatë. I gjatë. Po 180. Po kile? Po, 85. 180, 85 Po. kile i dytë je Po, ti. Ja, vazhdo tjetër. me Mateo nuk kam, me Mateo Nuk e. maksimumi mund të bëjmë një analizë loje për respekt Po, publikut. boni analiza, Po ne kur dalim po. jashtë, do takohemi, ja kupton, Po, se s'kemi, takoheni, e kam, e kam pra, shok. E kam Shumë shok. mirë, shumë mirë do bëni. Po. Ta mbani shoqërinë se ju duhet. Faleminderit. Shoqëri po, ne dim të jemi besnik ndaj shoqërisë. Tani, Super. një pyetje kam. Super. Si u hodhi poshtë për 5 gjëra prapë që pyetje? Po tash Që mbaroi e muzika. Tha Po vllai këtu madh jena aktivizohu. Një pyetje, një pyetje, një pyetje, ka dhjetë, A thuaj. ke Po rri në ren ose ti. Asnjë. Okej, tani pyetja ime është, a mendon vërtet se duhet të rrish kaq i qetë gjatë kësaj jave? Po? Super i qetë. Pra nuk po pretendon diçka më shumë se vendi i tretë ose i katërt. Jo. E kam fituar vendin e parë, s'pretendoj gjë tjetër. Si? E kam fituar vendin e parë, nuk pretendoj asgjë tjetër. Okej. Po nëse s'fiton ti, kush do doje ti të fitonte? Askush. Po e ma mbyllë Big Brother. Po, Më mirë se s'po tallem. askush. Thuj Mateo, se s'është turp. A mendon ti se po tallem? unë? Po si s'do doja të fitoj askush, është rregull, do e fitoj dikush. Pra, Nëse s'e di, si je do ta ti shohim, Nuk e fituesi. di. Kush do donte, Ore, okay. Kush si do Big donte mos ta Brother. fitonte kurrë. Urdhon? Nëse se fiton ti, kush do donte ta fitonte? Rogerti. E, kishë ka thënë Prime, pas të fiton vonë, do ta fitoj Rogerti. Ndëroj direkt mas Prime-it. Ja, kështu do t'i mbaj, Jeqi, me imagjino, qeshura. Qa çift Qeshura. hipokritësh janë, e kupton? Shumë. Hipokrizi e gjallë. Mirë, a e prisje ndryshimin, a e prisje ndryshimin e Rogertit të Imagjino javës? ju që e publikur. Po? A e paraprive Unë apo prap jo? du mirin, e, përveç Jo? mejet, unë prap du A mendon se mirin. të ka penalizuar fakti që mbasi u ndave ta nga maj shkaf, maj. mbasi u ndave nga ortakëria me mua, Po. u bëre ortak me kundërshtarin tim më të fortë. Po. A mendon se të ka penalizuar? Ja. E di çfarë mendoj që e ka penalizu, jo fakti që është bë me kundërshtarin tat më të fortë, po është bë me njeriun më ofendues Më dhe të denigrues ligë në shtëpi, duke u bë pal me atë dhe duke u gjyku sikur ti jesh ai. Duke heshtur Se se e para bë ti. pal me gabimet e atit. O mirë, ta bëj një pyetje. Ky ofenduesi është final. Dhe dola lider Hajde, budall, i hajde. shtëpisë me votat e publikut duke qenë me atë. Kam tragu. Po mirë mo, dëgjo, po votat e publikut ti s'ti A merr dot kemi- njeri mo, a mirë. kemi bërë për Unë si kam publikun? vite jetë, sa vite ke ti në tregun E, po tani tonë. çfarë Po bën pra, tash? tani votat e publikut s'ti merr dot njeri. Të Faleminderit. rrim shtremët. Fansave i ke një aty i ke, Edhe fix. fansat i Prandaj- gëzosh prandaj po flasin them unë drejt. që ka Po flasim për zonën gri, për zonën gri. Vetëm Si? e ka përgjigje Ka përfituar ai, ke përfituar. Zonën Fansat gri. e tu? Po. Nga inteligjenca ime, Fansa po jot? mundet, Fansa ke të marrë tu? ca fansa nga mund Ke- ke marrë ca ke- fansa të tu po, nga pra. inteligjenca ime. Ke përfituar Po edhe që ti, të më thash. ke ndonjë kështu për gjunafe, sigur që jo. Asnjë jo. gjë për gjunaf. Nuk kam dhënë asgjë Po, për nga gjunaf. inteligjenca ime që ca fansa ke ti kam përfituar, marrë. thash ke. Nuk thash që ke vetëm ato. Po, fansat Jo, e tu mashin e di se lojë, pas e majtën për një orë. Mi ka fitu inteligjenca që ka nxjerr goja ime. Që ka më Ore, lojë. po.